Largimi intelektualve nga Shqipëria përballi presidentin, kryeministrin dhe kreun e opozitës, duke cituar një raport të organizatës për bashkëpunim ekonomik dhe zhvillim, ku thuhet se Shqipëria renditet e katërta në botë për largimin e intelektualve, kreu i shtetit thotë se ky fakt është tregues i dhimbshëm që po largohet dhe kjo pjesë e shoqërisë. Largimi i AIK-s së shoqërisë është një tjetër tregues i dhimbshëm se nga Shqipëria po largohen edhe qytetarët që kanë një standard të mirë jetese, marrin një pagesë të kënaqshme dhe kanë një pronë. Referendumi 25 prillit 2021 është vendimtar për të ardhmen në Shqipëri jo vetëm për 4 vite, por për dekadat që vijnë. Është një mundësi për të rikthyer standardet cilësore të shërbimeve, respektin dhe dinjitetin njerëzor, për ta bërë Shqipërinë një vend të jetueshëm për të gjithë, me mundësi dhe shpresa të reja veçanërisht për rinin. Por për kryeministrin Edi Rama, ajo që artikulon presidenti është propagandë, madje pretendon se raporti cituar nga kreu i shtetit është publikuar rreth 5 vite më parë. Një raport me të dhënat e 5-6 viteve më parë i përdorur për politik kundër qeverisë sot nga presidenti i Republikës, është fiks argumenti pse shqiptarët në 25 prill duhet të shjelmojnë jashtë organizmit politik të Shqipërisë ndërmarrjen private të LSI-s. Kreu i Partisë Demokratike quajti këtë fenomen një dështim të Ramës. Edhe sot Rama u përpoq të fajsoj të tjerët për dështimet e tij. Largimi masiv i shqiptarëve është një nga dështimet më të mëdha të Ramës. Shqipëria po humb një brez të tërë prej largimeve masive të 8 viteve të fundit. Rama duhet largohet që vendi të shpëtojë nga kjo katastrofë. Për kryeministrin, nënkryetari i LSI-s Petrit Vasili pati këtë përgjigje. Nuk ka asnjë propagandë këtë drejtim. Janë tregues të qartë, kokfort, të pamshirshëm. Opozita kërkon reflektim në këtë situatë që po boshatis vendin.